Përshëndetje, mirë se keni ardhur në këndin e ekspertit, si çdo ditë mërkur. Do t'jemi në rubrikën pensionim, ku do t'jemi në studio me ekspertin e pensioneve, Zotin Fedil Kepi. Të gjitha pyetjet që ju keni, përse i përket pensionit tuaj, mjafton të telefononi në numrin tonë të telefonit 044-400-100 dhe do t'jeni drejt për së drejti në studion tonë. Përshëndetëm pa humur kohë me profesor Kepin, përshëndetje dhe mirë se ke ardhur. Përshëndetje Valbona, faleminderit për ftesën. Shikues të nderuar, ku do të jeni, ju përshëndes. I përshëndesim me këtë rast profesor Kepi, urojmë të takzojmë këtë ditë, është dhe fillim muaj, por gjithashtu është dhe data 1 maj, dita e punëtorëve. Kështu që i përshëndesim edhe i urojmë shëndet të gjitha ata të cilët kanë një jetë që punojnë dhe vazhdojnë të punojnë. Në këtë moment do të pasqyrojmë temën për ditën e sotme në ekran në për ta parë të gjithë së bashku se për çfarë ne do flasim sot. Do flasim pikërisht për institutet private të sigurimeve. Çfarë janë institutet private të sigurimeve, cilat janë kushtet për të siguruar në këto institute, përfitimet e pensioneve dhe çfarë dokumenti duhet për të plotësuar. Për këto do t'i diskutojmë në studio, pra me profesor Kepin. Profesor Kepi, fjala për ju. Ju faleminderit. Në vendin ton, përveç institutit shtetëror të sigurimeve shoqërore, i cili administron rreth 650.000 pensionistë gjithsej, po? Ose vitin e kaluar kanë dalë 37.000 pensionistë në vitin 2018. Dhe se vjet parashikohet dalë 27.000. Ky institut, përveç kontributeve që grumbullon për pagesën e pensioneve, në pamundësi që të përballojë të gjitha pagesën e pensioneve me kontributet, rreth 30% e financon buxheti i shtetit. Ndërsa institutet shtetërore private për sigurimet e pensioneve, buxheti i shtetit nuk i financon asnjë lek. Por ato grumbullojnë kontributet nga ato që duan të marrin dy pensione, një në shtet edhe një institutet private, dhe nëpërmjet kontributeve kanë efektet e veta financiare. Shumë e qartë. Këto institute janë krijuar me ligj nga Kuvendi i Shqipërisë, me numër 7.923. Unë kam bërë një pasqyrë, të lutem Valbona, qoftë ka mundësi. Patjetër, ne pasqyrojmë në këtë moment. Kameramanët tanë të nderuar. Për të gjithë teleshikuesit, e lëm këtu dhe fokusohet në atë. Edhe ta zmadhojnë pak se u do ta komentoj. Patjetër. Po. Atëherë, me datën 1 qershor të vitit 1995, me ligj të veçantë nga Kuvendi i Shqipërisë, pra kanë kaluar 24 vjet. Ligji thotë për institutet private të pensioneve. Dhe në vendin tonë janë disa institute që zhvillojnë aktivitetin privat. Jo vetëm për grumbullimin e kontributeve, për personet që dyshojnë të marrin dy pensione, një në shtet e një sektorin privat, por edhe për sigurimin e detyrueshëm të automjeteve. Ju e dini se engjëse makinën. Patjetër. Ashtu duhet të kesh siguracion. Për sigurimin vullnetar të shtëpijave dhe të bizneseve nga fatkeqësitë e natyrës. Po. Që mund të jetë rrëshitje e tokës, tërmetet, breshëri, e tjerë më radhë. Këto pra administrohen nga institutet private. Unë do të përmend, vetëm tek sigurimet vullnetare të institutet private për të marrë pensione. Po. Atëhere, nga këto shoqëri, që pa përmend emrat, janë disa. Në radhë parë, qytetarët duhet të shkojnë dhe të bëjnë një kontratë me shoqërinë private të sigurimit, që dëshirojnë të sigurohen vullnetarisht. Ato mund të marrin pension në shtet, por niveli i tyre i jetesës është që nuk përballohet ashtu si duan ata në moshën e pensionit, se pensioni është më vogël se rroga, kanë drejt të shkojnë ke institutet private. Minimumi për të siguruar institutet private është 1.000 lek të rinj në muaj. 1.000 lek të rinj në muaj. Herë 12, i thonë 12.000 lek të rinj. Po. Dhe këto nuk paguen me njëherë, por paguen me kuota 3 mujore, 6 mujore dhe vjetore. Po. Sa më i lartë tjetë kontributi, sa më tjetë 1.000 lek të rinj në muaj, po në njëni do të paguj 5.000 lek të rinj në muaj. Sa më shumë kontributet të paguash, aq më i lartë del pensioni në institutin privat, përveç pensionit shtetëror. Nuk do flasim sot për pensionit shtetërore. Dhe qëfar përfitojnë këto?
këto përfitojnë pension pleqërie parakohshëm. Jo 3 vjet përpara siç e marrin në institutet shtatorë, në institutin sigurisht, por 5 vjet përpara. Pension të parakohshëm pleqërie. Pra, jo 65 vjeç, po hiq 5 e marrin 60 vjeç. Pension e parakohshëm. Gratë, si vjet dalin 60 vjeç e 10 muaj në pension në shtet. Po të heqin 5 vjet, pension e parakohshëm mund të marrin 55 vjeç e 10 muaj. Së dyti, marrin pension pleqërie kur ato plotësojnë moshën sipas ligjit sigurimi shoqërore. Siç i thash, moshat si vjet 65 vjeç burrat dhe gratë 60 vjeç e 10 muaj dhe të dy gjinit duhet të ketë secili 36 vjet e 8 muaj për të marrë pension të plotë, ndërsa për të marrë pension minimal duhet të paktën të kenë 15 vjet punë. Së treti, marrin përveç pensionit të pleqërisë edhe të parakohshëm, ja thash, marrin edhe pension invaliditeti, kur bëhet i paaft, kur vendos kempi, gjithmonë kempi sigurimeve shoqërore sipas diagnozës së tyre. Marrin edhe pension familjar, pension familjar në shtet, po marr edhe pension familjar kur ndron jetë vetë personi i siguruar, kalon gruan, kalon fëmijët e tjerë me radhë, ose edhe kur është grua, është siguruar në sektorin privat, ndron jetë nga smundja e përgjithshme nga aksidente, pjesëtar të familjes që janë në shkollë, se që janë fëmijë, derisa plotësojnë moshën, marrin pension. Marrin edhe pagesa të parakohshme në çdo rrethan që i siguruari dëshiron për tërheqjen e tyre. Telefonat? Kemi telefonat. Po. Megjithatë, kalojmë tek telefonata? Po, me kënaqësi. Emi presim telefonatën e parë për sot. Përshëndetje telefonata. Përshëndetje. Mirë se erdhët në studio. Jam një nga Malësia Molle, Mehmet Tahirin. Kënaqësi të kemi në studio. Cila është pyetja juaj për pensionin tuaj? Pyetja ime është se un kam punuar me Këshillin e Bashkuar qysh nga 70 deri në 96. Po? Edhe më janë zhduk gjithë dokumentat, i presëm ka mitë, evoluosim për i shkënësi, se kam punu ma shumë me shkënësi në zhduk. Edhe nuk gjinën dokumentat, do të gjinën gjysa në altë e në vetën e këtej gjinën, kur se 71 e këtej nuk gjinën asni. Do konsultohemi në këtë momente me profesor Kepin, se si duhet veproni? Tash një vjetë cilën për vepunë dhe asni zhduk të ka. Zotërin dhe ruë. Do kam thonë, ajo në djekë nuk në apin qenim, ashtë janë djekë, ashtë janë honëm. Profesor Kepi, si duhet veproj zotërin dhe ruë? Qëfar moshe keni ju? Unë kam 63 vjeq. 63 vjeq. Po, ti ndëruar do dalish pension 65 vjeq. Bën mirë që interesosh për dokumentat. Po 65 vjeq ke për të marrë pensionin edhe 2 vjetë në vitin 2021. Dhe ti një po ka fa me zjerë dokumentet se janë zhduk për hamë gjithë dosje që kam punu, në po. Janë zhdukur dokumentet, profesor Kepis. Zotë e nderuar, po. Të ndoqe me kujdes. Ke përsërit një problem të raherë. Më ndiqë, unë dojë përsërit vetë njëherë. Po, e sjarojmë në këtë momente. Ta respektojmë njëri tjetër. Atëhere, zotëria ka të drejtë të bëj një kërkesë dhe të aqoj drejturisë rënalet sigurime shëqërore në Shkodër. Fatmirësisht, atje është një juriste me eksperiencë. Edhe ti thotë këto që tha këtu, po jo me inatë, po me dokumenta. Po. Sepse tha që kam punuar në Këshillin Bashkuar në vitin 1996. S'ka pas Këshill Bashkuar 96. Jo, qështë, në stafë e një që bëhëm dhe në 96, në stafë e një kam kaluar zonë. Jo, jo. Stafë e një që në pasë e në vetën. Kam kaluar të e prapë të me shënë. 81 është në dherë në vitin 90, profesor Kepi. Edhe një, nuk është kështu. Do të themi si që është i pas ligje, pa të gjojmë vetëm ata. Atëhere, po ju sjarojë si është punë. E sjarojmë, po. Dherë në vitin 1992, ka pas Këshillet Bashkuar, që përkisin sistemit kaluar. Po. Nga 92 që bën zgjedhjet, u bën komuna. Po. Po komuna, së shqisojmë i Këshillin Bashkuar. 92, 93, 94, 95, 96 janë komuna. Unë do të... I kam zgjedhë, po, qështë në vëtë njëshin dhe në atë, i kam zgjedhë dhe ta. Po, të në humën tjera, qështë njëshin dhe në vëtën. Tete, ju po thonë, po, e kuptuam. 70 e 90, profesor Kepi ka në mërë. Të mërëj. Dhe dhe profesor Kepi po sjeron. Dhe unë të gjoj prapë. Dhe unë jam gati me të pritë në Tiranë. Dhe unë gati me të orientuar të shkosh dhe një sudë në sigurin shëqërojë. Të qartësojme, profesor Kepi. Unë jam gati me të shu edhe në arkivin qëndror të Lundrës që është në Tiranë. Po burët flasim e radha, që më shumë nga malësia madhe. E dëgjojmë profesor Kepin, e dëgjojmë sjarimin e profesor Kepin, se qëfar ka për të shtuar dhe si është situata. Po, profesor Kepin, fjale për ty. Ajde t'i bëj një kërkes me shkrim. Po.
Po kështu si thash unë, jo si thot ai. Drejtoreshës, drejtuesi general Sigum Shqiptar në Shkodër. Kam punuar nga kjo datë në kohën e munizmit derisa u prishën Këshillët e Bashkuar se u ndryshua sistemi. Kam punuar në Këshillin e Bashkuar dhe unë besoj atë. Sa ai ka gjithë ato vetë atje për dyshimtarë që e njohin. Dhe pastaj nga 92 deri në 96 kam punuar në komunë ose në bashki se më zgjë nga mbi thot prapë në Këshillin e Bashkuar se nuk ka për të gjetë njerëj. Duhet jeti vëmendshëm i sakt në atë. Por edhe të gjitha problemet. E dëgjojmë profesor Kepin dhe në fund të bëjmë pyetjen, po. Të gjitha problemet që ka. Atëre drejtoria sigurisht më shoqëron në Shkodër. Se s'është vetëm ky që ka qenë kryetar këshilli, ka pas gjithënë kryetar që në çdo fshat, siç është gjend për ato të tjerët, për Koplikun, siç është gjend për i zonë tjetër, për ta zënë për që janë ato fshatë ata vaun e dejes. Po. E ka? Atëherë, ashtu të gjindë dhe për këto. Ai ka një të mirë që po interesohet 2 vjetë për para. Dhe e garantoj këtë. Sa nuk ka marrë përgjigje nga drejtoresha e sigurisë shoqërore në Shkodër. Ai po lufton, se do dhe po përpiqet, se do dhe 2 vjetë për dalë pension. Dhe pastaj mund të na shkruaj prapë. Por edhe kur të marrish prapë në telefon, ose mund të takomi bashkë në Tiranë, do flasim me radhë i dashur, jo vetëm një. Profesor Kepi, e kemi në linjë dhe dua ta pyes në rast se ka ndonjë pyetje të fundit për të qartësuar. E kuptuat shpjegimin e profesor Kepi të zotëri? Po, e kuptuam, po kam edhe një pyetje në emër. Po, nuk kam kanë zgjidhje më, më kanë thënë në gjyq. Pa marr. I kanë thënë në gjyq profesor Kepi. Të ma lexoj kush e ka firmosur. Që shkon gjyq, kush e ka firmosur? Një bresë që ma kanë zgjidhje më se se ti ka lënë punë aty ku kam lënë punën 95. Jo, do më lexoni letrën kush ka firmosur shkon gjyq, sepse përveç drejtoreshës, sigurisë shoqërore. Zonjë Violeta Staka, s'ka asnjë të drejtë tjetër të kthej përgjigje. E ka firmosur jo drejtoresha. A keni marrë një përgjigje dhe nga drejtoresha në Shkodër zotri? Po drejtoresha më thon vetëm atë di presim ta shoqëroja, ta shikojmë edhe me skuqe. Mirë, merri përgjigjen zyrtare, edhe në qoftë nuk bindesh me përgjigjen, se ke marrë përgjigjen zyrtare, ke me gojë këtë. Merr përgjigjen zyrtare nga drejtoresha dhe nëse nuk bindesh, mos e bën një ankesë tjetër Institutit Sigurimi Shoqërore. Zordit Astrid Hado. Nuk jam dakord me këtë përgjigje. Po s'ka për ndodhë kjo. Se e rrallë, se e mi bini se dokumentat nuk janë që në dikun, po se ku janë nuk bje. Po pra, me të gjithë... Nuk e për të gjeti dokumentat. Dokumentat janë arkiv. Është një arkiv në Lundër, që janë grumbullu gjithë dokumentat nga Konispolin në Tropoj. Të lutem, mos margjo, kohën kotë. Se kam edhe qytetarë tjere që pysit. Ne Tiranë që ti thome, bath, po i koqe. Po, ndërko, falimderit profesor Kepi, duhet të shohë edhe ditë që ka tjede me rëndësi shumë të madhe, duhet të gjojmë profesorin deri në fund, dhe duhet veproni ashtu si që profesor Kepi u zonë në këto momente. Është qartë, ju kanë humbur këto dokumenta, dhe për t'i gjetur këto dokumenta, duhet veproni ashtu si zoti Fadil Kepi ju u zonë në këto momente, sepse duhet pa tjetër për t'a bërë këtë kërkesën me shkrim, sepse duhet evitojmë gjithmonë këto bashkëbisedimet, komunikimin verbal, sepse nuk kemi gjë të shkruar, dhe përderisa nuk kemi një shkres, nuk lexoj asnjë dokument zyrtar. Sepse nuk ka. Tregoj asnjëne kush e ka firmosur ka vulosur. Kto janë mua betë tjera është e interesuar, po këto punë bën me shkresa. Patjetër. Edhe kur mbaron ushtrin, mund të ketë qenë ushtaraj. Nuk i kanë thonë ke mbaruar ushtrin, po i kanë thonë vërtetimin. Ke filluar ushtrin në këtë datë dhe ke mbaruar në këtë datë. Ke mbaruar klasën e tretë, nuk i thotë se jush atin ngele ti kalo, po jep do ftesë me firmën e drejtoresës së shkollës edhe të mësuesës kujdestare. Dokumentat flasin. Kto tjerët janë muhabete. Unë s'kam kohë për muhabet. Ndërkohë, ne kalojmë tek një tjetër pyetje në këtë momente, tek një tjetër telefonat, përshëndetje telefonata. Përshëndetje. Alo. Mirë se erdhët në studio, zotri. Alo. Alo. Jeni në studio, përshëndetje. Përshëndetje. Ju na telefononi nga cili qytet? Jo, po flas pak me zotrin. Patjetër. Ju na telefononi nga cili qytet, zotri? Durësi. Nga Durësi, cila është moshe juaj dhe pyetja për pensionin tuaj? Nuk kam dhe akoma në pension. Kam të një të numër. Me pytë do të një fatil. Po. Ato vitet e bukur që unë kam të numër.
A një vide pensioni? Si vide pune, pa tjetër. Konsultuemi në këto momente me profesor po, Kepin. Profesor, vitet po, e... Faleminderit juve për punës telefonatën. Që ka kryer, nëse ka qenë i dënuar për motive politike. Si pas ligjit 7514, datë 30 shtator 91, njifën një vit burg, kur ka punuar, me 2 vjet punë. Është dhe një vendim tjetër i vitit 2018, po, i cili thot, kush ka punuar në minjerë në tokë dhe i dënuar politik, atëhere, njifët, një vit punë, 2 vjet në minjerë, kurse tjerët që nuk kanë punuar në minjera, kanë punuar të burgosën politikë. Por, jo në minjerë, mund të kanë punuar në pun tjera, për shembull të bëjë pallate. Atëherë, përsëri një vit punë, një vit burg, 2 vjet punë, por jo si minatorën e tokës. Kush ka punuar minjerën janë 264 veta. Me një vendim të veçantë të qeverisë, edhe me ligjin nga Kuvendi i Shqipërisë, botuar fletor zyrtar 79 të vitit 2018, thotë, kush ka punuar minjerë, i njihet si minjerë. Pse ndodh kjo? Sepse për të marrë pension të plot minjer, duhen gjithsej 12 vjet e 6 muaj. Në rast se ai ka punuar një minjer në tokë 7 vjet, 72 bëjnë 14. Me 7 vjet ai merr pension të plot. Pse? Ka punuar një minjer në tokë. Tjerët që nuk ka punuar minjer në tokë do dalin në pension 65 vjeç dhe vitet e burgut do qohen 1000. Në qoftë se është dënuar për motive ordinere, për motive ordinere, deri me 16 prill të vitit 1998 nuk quhen vite pune. Nga një ligj i veçantë, i dekretuar nga presidenti i Republikës, zoti Recep Mejdani, me 16.4.1998, e këtej, pra kanë kalu 21 vjetë. U njihen vjetërsi pune, kur drejtori e burgut ka pakuar kontributet e sigurimi shoqërore. Ai, nëse është i dënuar politik, ta garantoj që njifën një japë kopin e ligjit në dorë. Në qoftë se nuk është dënuar politik, po ordiner, atëhere, unë i sugjeroj, drejtorisë përgjithshme të burgjeve, ti thot që unë dënuar në 98, në 99, 2000, 2001, punë e tia, asë nuk e pyta, sigur. Edhe ata nëse janë të dëtruar drejtorit e burgjeve, tashi nga viti 1998 nuk është me dëtërim e punu në burg. Për shembull, të mitrët nuk punojnë, gratë shtatë zona nuk punojnë. Edhe ato tjerët që janë dënuar ordine, nëse kanë dëshirë me punu, dhe i quhet vetërsi pune, sepse drejtori e burgut nga viti 1998 është i dëtruar të paguaj kontributat. E kuptuam, shumë e qartë. Ja kopjen e ligjit në dorë kur të doj ai. Edhe si përndjekur edhe si burg ordinar. Jemi të mësojmë të punojmë me dokumenta. Patjetër. Jo kush më tha ky, kush më tha ai. Që të kemi dhe më të qarta, dhe të tim se si funksionon. Përshëndetje telefonata, mirë se erdhët në studio. Përshëndetje. Kënaqësi të kemi në studio, ju na telefononi nga cili qytet, zotri? Nga Tirana. Nga Tirana. Cila është mosha juaj? Të bisedoj me... Pa tjetër, po mosha juaj dhe pyetje për pensionin, cila është? Mosha është 80 vjeç. Unë këmë danë në pension para kose, para vitit 94. Po? Këmë danë mosën 60 vjetë. Po? Me 32 vjetë punë. Edhe këmë danë me atë kohë, në për 3 vjetë e funët këmë pasë 20.000 lekë rogën në atë kohë. Për 3 vjetë e funët. Po? Dhe marë që se e tasë i vetëm 22.000 lekë në muaj. Nuk është bërë asë stesa, asë thonë që njërë bëllën, kush ka dalë për nërë dhe kadas, asë ajo së nërë dhënë, nesëm të adhjim të asë se, si ka mundësi ke punë. Do konsultohemi në këtë momente me profesor Kepin, që droni në linë në rrasë se profesor Kepin të një kujetje për jo. Në 94 nuk ka pas asë një punonjës 20.000 lekë në muaj, u kam qenë drejtor në të ka. Ka marë më pak. Praj nuk është sa. Para më më të katë, Vazhdojmë. 3 vjetë të funit. Zotri, të lutën me ndishtë. E lëmë profesor Kepin të sjerohet, në kohë në fund, logaritës me pagën e mesetar të rejtës. Ske marë 20.000 lekë, thash, vitë gjej bërderonu. Ska morun, 17.000 këmës marë drejtor. Sepse në atë kohë, profesor Kepi ka shonë dhe drejtor. Qarta e punë, po e hire kam zënatën si janë financier. Po. E gjithë jetë me këtë punë e marë. Po, profesor Kepi. Zotri, ka një të drejtë, po të flasë me shifra. Jo që të në vijë në dërmentë. Do t'i boj ankes me shkrim.
drejtorisë rajonale të sigurimit shoqërore. Po. Në Tiranë. Së dyti, nuk është kështu si thot ai. Nga 1 qershori i vitit 1991. Se ai thot kam dalë para 94-s. Deri më 1 prill të vitit 2019. Janë shtuar pensionet me përqindje të ndryshme sipas mundësive financiare që ka pas feti. Dhe nuk ka ngel asnjë pensionist, ka pas vite që janë drejt pensionit dy herë në vit. Me vendim qeveria. Të gjithë i ka marrë. Unë jam gati të ballafaqoj me të, me dosjen përpara, ku të doje edhe në drejtorinë e sigurimit shoqëror. Por ai mund thotë që unë marr pension të vogël. Po. Sepse rritet ka qenë të vogël. Po, unë s'kam thonë ndonjëherë që indeksimi i pensioneve që bën vitin 2019 me 2.8% nga 1 prilli është i lartë. Vitin e kaluar ka qenë 3%. Në vitin 2017 ka qenë 1.6%. Këto janë të vogla. Po. Po për të marrë ka marrë. Ka marrë edhe shpërblimin për vitin e ri. Dhe prapë është i pakënaqur për pension. Është e drejtë e tij. Ai u bov është 80, u bov 100. Ka të drejtë të kërkoj rrit llogaritën e pensionit. Dhe duhet të bëjnë në këtë mënyrë dhe vetëm në këtë mënyrë. Jo në për tavolinë kur pinë kafe. Po do t'i bëj ankesë me shkrim. Komisionin të ankimit pranë drejtorisë rajonale sigurimi shoqëror. Ai s'mund ta bëj. Po të gjej një jurist, të gjej një nip, një djalë që ka në shkollë. Të gjej një person tjetër, të shkojë të kërkojë ndihmë nga agjencia e sigurimit shoqëror. Ta bëj kërkesën ashtu siç duhet bë. Dhe pastaj unë jam i bindur që këto që thash janë të gjithë të dokumentuara dhe të gjithë i ka marrë, por ai nuk ka arritur. As i 10.000 lekë s'ka marrë dhe indekset i ka marrë vit për vit. Jam gati të ballafaqohem me dhënë sigurimi shoqëror të vitë këtu. Patjetër. Vi këtu, oj është kështu si them unë, ose si thot ai. Jo, jemi këtu për ta ndihmuar profesor po, Kepi dhe për ta qartësuar. Kemi pas Pashkët ne. Po. Të dielën për plasën po. Vezët. Tashi kur për plasën vezët njëna thyhet. Patjetër. Po e garantoj që do thyhet veza ti. Vi këtu. Me gjitha të misioni jonë është për të ndihmuar. Për pensionet do fitoj veza ime. Mirë, dakord. Për të tjerat nuk e kërkoj. Tek një tjetër pyetje në këtë moment, tek një tjetër telefonat, le të shohim se cila është pyetja e radhës. Përshëndetje telefonata. Alo. Mirë se erdhët në studio. Po, përshëndetje zot i Kepi. Përshëndetje, unë juve të faleminderit për telefonatën. Ju na telefononi nga cili qytet? Nga Tirana. Nga Tirana. Mosha juaj dhe pyetja, cila është? Unë jam 50 vjeç. Jam i siguruar në dy vende pune. Po. Më dëgjon? Ju dëgjoj. Po, do të dëgjoj shumë mirë. Je siguruar në dy vende pune. Vazhdo. Zotri, pyetja juaj. Jam i siguruar në dy vende. A mund ta kalojë njërin nga sigurimet në pension privat? Konsultohemi në këtë moment me profesor Kepin. Profesor, a mund ta kalojë njërin punë? Atëherë ta sqaroj edhe për pyetjen e parë dhe pyetjen e dytë, e falenderoj shumë që e lidhi pyetjen e dytë me temën sot. Atëherë zotëri nderuar. Punës mirë, muzikë bukur. Kush është siguruar në dy qendër pune? Do paguaj kontributet në dy qendër pune. Dhe kur vjen punë me dalë, besojmë lidhen pagat. Në qofse në pagën e parë, ai sigurohet, ta them, me 26.000 lekë, se kaq është paga minimale e detyrueshme për firmat private dhe për sektorin shtetëror, s'ka më tulet më. 26.000 lekë nga 1 janari i vitit 2019. Po. Atëherë, sigurohet për këtë pagë. Por sigurohet në një sektor tjetër, por në mazdite. Atëherë mblidhen pagat. Edhe atje do paguaj kontributë. Ta them se atje paguajnë kontributë për 30.000 lekë. Atëherë 26 i merr këtu. Edhe 30 i merr atje bëjnë 56. Kur vjen puna për të llogaritë pensionit, do quhet për këtë vit që ka paguar dy herë kontributë, paga 56.000 lekë. Dhe kjo pagë do shumëzohet me disa koeficient që unë her pas here ja ka bërë të ditur qytetarit. Tani ai thot, unë du me le një punë edhe du të sigurë për, mos i le të dy e punët, të lumë shën kratë vëzhdo puno. Ti ke drejt shkosh, ke një nga këto institutet private, janë disa në Tiranë, edhe du të thush, unë du të sigurohë. Ke institutet private më ka qu filani, unë i njoh ata se më njohën dhatë mua. Dhe fatmirësisht, njëni nga ata që drejton një sektor të pensionit private. Është një i aftë i Zotit quhet Zoti Naim Masa, është autori kryesor që ka hartuar ligjin e ri të pensioneve në vitin 1993, bashkë me një profesor që dërgoi Këshilli i Evropës i quhet Igor Tomesh. Po.
të shkoj e të marë për gjithë sa. Tani, ne kemi telefonatën që ishte, apo kemi tjetër telefonat për të qartësuar? Kjo telefonat i pyetje tjetër, po. Lidhe me këtë për atë tutër. Po. Dhe kë kam interes kaloj të sigurimet private, atë që kam befarë me gajtë apo më tullës? Cilën mund kaloj? I dashur, mos i kalo asë njeni ke sigurimet private. Vazhdo të aty ku sigurosh në 200 pune, shko për sëri, ke institut private dhe do të marrësh dy pensione. Një pension këtu do të marrësh me dorogët bashkë, 26 plus 30-56, edhe një do të marrësh ke institutet private. Ne nuk në lejohet, me thonë emret e firme private, me gjithse disa nga ta kanë edhe 20 vjetë që funksionojnë, janë të sukseshëm. Edhe suksesim, dash privatim, dash për ne nëzirë, ne në lunë futbolistë të hujtë të Shqipëri i përmeni me emra. Këto firme tona që është miratu me kuvend Shqipërisë, që firme private për sigurime, s'kemi ndërmend në të përmend me emra, unë nuk e kuptoj këtë punë, po do të spotoj rregull televizionit. Zotëri i nderuar, do kërkosh ku punon zoti Naim Hasa. Do shkosh konsultosh me të. Është eksperti më mirë në Shqipëri për pensionat. Ne të përshëndesim zotëri, shpresoj të jesh sqaruar. Të gjithë ju, të cilët keni një pyetje, një paqartësi, dëshironi të konsultoheni me ekspertin e pensioneve zotin Fadil Kepi, tashmë e keni mundësinë, mund të bëheni pjesë e misionit të tonë. Profesor Kepi, ne do më presim telefonatën e cila është duke pritur në këtë moment në linjë. Gjithmonë kënaqësi të jemi bashkë, edhe gjatë minutave të publicitetit përfitojmë për të diskutuar për sa i përket pensioneve. Po vjen keq që të rrin komu rriut. Do çop në ditë dhe un kom. Jo profesor, sepse kemi zgjedhur kështu. Ju ulur unë në këmbë. Megjithatë, kaloj tek telefonata e përshëndesim. Përshëndetje telefonata. Ato. Mirë se erdhët në studio. Do të bashkëbisedoj çik me Fadil Kepin. Patjetër. Cila është pyetja juaj dhe nga cili qytet na telefononi zotri? Unë jam një nga Pevolli. Po. Kam qenë me kemë 2014-ën. Mhm. Edhe ma dola ma prenë, dola në 2018-ën, ma prenë prapë. Tashi jam pa kemë. Grini pak zërin, ju lutem, zotri. Jam pa kemë tashi. Jeni pa kemë, po. Mosha ju lutem. Cili anë ma prenë këti sëror. Cile është mosha juaj, zotri? Mosha ime është 58. 55, apo? 58, oto. Po. Zotri, urdo, unë të urej shëndet mirë e të përmërsu. Shëndetje. Kempi nuk është i përjetëshëm. Në qofë se një person aksidentohet, shtronë spital, delë nga spitali, shërohet, për kohën që është smurë, merë kempë. Kush e ka ndorë? Në rrath parë e ka ndorë kempët e sigurimeve shëqërorë në rrasin konkret të Korçës. Po. Dhe në bazë të dokument që qënë nga spitali, që është trurë në këtë datë, ka dalë në këtë datë, edhe radiografia, edhe epikriza, ato caktojnë kempë. Kushtet janë dy. E pare du të kesh punori siguruar, se posë patë punori siguruar nuk merë kempë. Ka paguar me sigurime me të gjitha. E kuptau, për të lute, më ndiqë. Dhe, 5 vitë dhe funit, këj ka pas një vit. Pse ke punuar, pse ke pas 5 vitë dhe funit një vit punë siguruar, pra ndaj e ke marrë kempin. Në kemp dilit vit për vit. Pse? I aksidentuar të azem, ose je smunë më moshën 57 vjeqë, edhe ke marrë kempin. Vitin tjetër, në qofë se je përmërsuar, po ato mjekë që të kanë dhënë kempin, duke që një radiografi të re, mas një vidi me fjallë, duke marë një epikriz nga spitali, mjekët e kempit, që janë po nga mjekët më të mirë që ka Korça, nga mjekët më të mirë që ka Tiranë, po këshu veprohet e në përrethe, i marë nga spitalet, atëherë vendosin, tja japim këti, apo të mos japim. Ka pas rase, një shofer, aksidentalisht theu kravë, dhe nuk më të ngas autobuzin me një dorë. Për 6 muaj është dhënë kempi. Mas 6 muajve, kanë parë radiografinë që dorësh në rregull, shko fillo punën. Sepse, vendi i punës, kur del në kemp, ruhet deri një vit. Tani ti nuk je bindë me vendimin e kempit Korçës dhe unë të besoj. Atëherë ti ke drejtë të bësh një ankesë kempit e prorë, që ma dha një vit dhe po kempi Korçës ma hoqi. Kempi e prorë në Institutin e Sigurimit Shoqërore në Tiranë e gjykon. Ka të drejtë ta hedhë poshtë vendimin e Korçës, se du t'japi thot kemë, Korça ka gabim, ose ka thonë, po, hajde këtu, po, nga radiografie dhe që dorë është shëruar, krau është shëruar,
veni punës truhet, shkon punë. Në qofë se së mërë është prapë, në bjerë i grafi tjetër, prapë të japin kempin. Për udhe që ke marë kemp inderuar, ti ke marë edhe në bashki, ose 33.000 lek, ose 2.200 lek shtes. Këto vite, muaj, këto dit që ke marë në kemp, të quhet vitërsi pune për dalë në pension pleqërie, se në pension pleqërie ti je 58, për në pension pleqërie del 65 vjeç. Pra del më 7 vjetëve në vitin 2026. Dhe këto vite puni që ke punuar, këto vite puni që ke marrë në asistencë, për udhe që ke qenë ushtar, për udhe që ke qenë me raporte mjekësore të pagushme, të quhen vitërsi pune. Në qoftë se të shiq nga kempi e pror, mos shko gjykundi, sepse është i formës prerë. Kempi e pror, institutë sigurim shoqëror në fund fare, në krahun e majtë thotë, ky vendim i kempit është i formës prerë, çdo më thonë i formës prerë, s'ka ç'i bëj as ministri e shëndetësisë. Ti qofsh mirë me shëndet, në qofë se përkejsohesh që së dëshëry kur, do shkosh prapë në spital, e në qofë se thonë ato, është gjendje rënduar në krasim me një vit më parë, e merë kempin prapë. Në shkuri prapë, po që nevojë mund të shkurush edhe drejtori për gjithësën të institutit sigurim shëqërore. Ju përshëndes, ju urojë shëndet mirë e të përmërshu. E përshëndesim, ju urojmë shëndet, ndërkohë ne do të kalojmë tek një tjetër telefonat në këtë moment, tek një tjetër pyetje, përshëndetje telefonata. Përshëndetje? A kemi telefonatën gati në studio? Alo? Përshëndetje? Përshëndetje? Mirë se erdhët në studio? Faleminderit, qofshi me shëndet. Gjithashtu. Mund të më dëgjoni? Ulë pa zonin. Patjetër, cila është pyetja juaj zotëri? Jam një qytetar këtu në Tiranë. Po kam punue 24 vjet eskavatorist në kohën e sistemit më parë. Kam punue një vit e gjysë në demokraci. Po. Jam i sigurue 11 vjet ke siguracionet private. Në kooperati fshati. Po. Kam 7 vjet kujdestar i një fëmije tetraplegjik. Pra, më shkojnë 23 vjetë e gjysë edhe në malizhje pension, vetëm 20.000 lek të reja. Po. Do thotë, 23 vjetë si me pasion antari kooperatisë bujësore, unë ka punu eskavatorisë i kategorisë 7. Po. Do konsultuam... Nuk ma njohë në fare për shtërësia si kam punu e në gjithë republikën. E kuptuam. Të konsultohemi në këtë momente me profesor Kepin, pëse jemi në këtë situatë. Qëfar moshe këtë lutën? Po? Mosha. Të lutën. Cila është mosha juaj, zotri? Urna? Mosha juaj. Sa vjetë që jeni? Jo, kam dalë në pension që në 2016, njëm 68 vjeshtë. 68. Falimderit, edhe në 100, po. Zotria është nga Tirana. Vëshërsit është 60, ka dalë para 3 vjetëve. Po. 2019, heqim 3 vjetë, thonë 2016. 2016, qka punuar eskavatorist, nuk i quen me vëshësi. Është heq vëshësi e eskavatorist. Ato që kanë dalë nga viti 2010, e për para i quen pun e vëshësis kategorisë 2. Po, qëfar përfitoni këta? Këto kanë pas dalë 55 vjeqën në pension. Jo se me ishin pension shtes. Këto nga trojnë që po punove skavëtërisë të dalë. Edhe 55 vjeqë e marë pension. Jo! Mësusët, ushtarakët, e skavëtërisët, burdoziristët, qushin pun e kategorisë dytë. Dhe dilqin pension 55 vjeqë. Ajo është heqë. Tani, këto vitet tjera, që ja i thotë kam punuar, në qofë se në ndjekë, zotëria, në telefon, deshë të apysë, sa vite punë është shënuar në librezën pensionit. Në qofë se së në ndjekë, atëre e së qarojën. Të lutën, do të ledzosh librezën e pensionit. Në krahun e djathë ke, sa vite punë ke punuar dhe sa të ka dalë pensionit. Në qofë se ti nuk bindesh me vitet e punës që janë shënuar në librezën e punës, atëre do të takosh drejtorin e sigurimit shoqërore, do t'i thush, unë më duket me llogarinë time 39 vjet punë për shembull. Ose 38 vjetë, kurse ju keni shënuar 36 vjetë, a ka mundësi të më thoni pse nuk me keni qujtë 3 vjetë dhe cile 3 vjetë nuk me keni qujtë. Sot a zemë, a i nuk e përmendi,
Nuk e di e ka qenë s'ka qenë ushtar. Ta zem se ka qenë ushtar e s'ka qenë vërtetimin e degës ushtarake. Nuk e di në sigurim shqiptar kush ka qenë ushtar e kush ka qenë ushtar. Po. Ai ka rrezik mos di a ka qenë baba vet ushtar se ka 15 vjet që është heku ushtria. Prandaj do t'i bëj ankesë drejtorit sigurimi shoqërore, edhe ato do të asqërojnë. Për sa i përket shtesës së pensionit, si ka punuar buldozerist, mos më shpresë kot. Të quhen vite pune të zakonshme. Të përshëndes, të uroj jetë gjatë dhe shëndet mirë. E përshëndesim zotrin, ndërkohë ne do të kalojmë tek një tjetër pyetje, tek një tjetër telefonatë, më presim në studio. Përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se erdhët në studio. A Vlora flas. Kënaqësi të t'ju kem në studio. Cila është mosha juaj dhe pyetje për pensionin tuaj? Unë do pyes për zonjën time, është 58 vjeçë. Po? Edhe herë. Do pyesi për zonjën. Ka marrë në pension dhe ka 11 vjeç. Unë Edhe një herë sa vite pun ka? Ka 11 vjeç pun edhe 8 vjeç kem për shëndetin. E kuptuan profesor? Po, 11 vjet punë edhe 5 vjet e kem bën 16. Moshën se Mosha e zonjës cila ishte? Është 58 tani. 58. Të lutem, ajo vazhdon 58. Vazhdon të jetë invalide apo jo? Zotrim? Mirë. E dëgjuam pyetjen e profesor Kepit? Ajo vazhdon të jetë invalide apo është mirë me shëndet? Vazhdon të jetë. Po 33.000 lekë bashki, a i merë? I merë. Mirë. Të ketë shëndet mirë, të ketë jetë gjatë. Tja i këzuar. Atëherë, i ndëruar. Vitet që ajo ka qenë invalide, qofte plot, qofte pjesme. I quen vite pune për të dalë në pension. Aktualisht, ajo nuk del në pension pliqirie. Sepse si vjet pension pliqirie dalin në moshën 60 vjeç e 10 muaj. Vitin tjetër dalin 61 vjeçe dhe ajo bot 59. Pra, ajo do dali në pension rreth 62 vjeçe. Më mirë me librezën e pensionit të saj do të interesohesh në drejtimin e analizës së sigurimit shoqëror. Libreza e pensionit ka i numër dhe do të thonë po, në këtë datë del pension. Kur të plotësoj moshën rreth 60 e dy vjeç ajo për të marrë pension pliqirie, ajo ka drejt të zgjidhë i dashur. Ose pensionin e pliqirisë, ose pensionin e invaliditetit. Të plot invaliditetit. Në qoftë se deri kur del pension, kempet e sigurimi shoqërore, si që ishte dhe i rasin dhe vol. Vit për vit e quin kemp dhe moshe pensionit e gjeni invalide. Atëherë zgjedh, o pensionin pliqirisë, o pensionin invaliditetit. Dhe 33.000 lekëshi që merrin bashki, 33.000 lekë të vjetra ose 3.300 lekë të rinj, i shtohen o pensionin pliqirisë, o pensionin invaliditetit. Pra, do zgjedhet cili pension del më lart. Në qoftë se i hiqet pensioni i invaliditetit, siç u thotë rasti se vit për vit tek andor kempi, atëherë 33.000 lekëshi në bashki. Po tu dha pensioni pjesëm nga 33 boti së dy. Po të tha, jesh ndoshe mirë, shko rifillo punë, atëherë të hiqet fare. Sqarim më të thellësishme, interesohuni në drejtorinë rajonale të sigurimit shoqëror. I zonjë nderuar, është juriste, i njeh mirë këto probleme, jam i sigurt që ka për të sqaruar. Por në qoftë se del në problem anë shëndetësore, në qoftë se në kemp, në një mjek thotë do ta heqim kempin. Për këtë arsye, debatoni me mjekun. Sa i mund thotë nuk më ke sjell radiografin, nuk më ke sjell radioskopin, nuk më ke sjell edhe epikrizën çfarë thon mjekët. Shpesh herë qytetarët tregojnë pa vëmendshëm, mjeku shikon vetëm analizat mjekësore. Profesor Kepi, kalojmë tek nëse kemi diçka për plusuar për temën për sot, që kishim? Jo, gjërat kryesore janë këto. I kemi thënë. Një qytetar e falenderoj që mori për këto pensionet private, unë orientova, edhe qytetarët, qoftë në migracion Valbona. Jënë disa në migracion, që kanë pak vite pune, se kanë hegjë në shëtësin, kanë 15 vjetë, 16 vjetë, kanë hegjë në shëtësin shqiptare, dhe nuk kanë drejtë të bëjnë sigurim vullnetare. Po të kesh pak vite punë mbi 15. Po. 20, 25, nuk i del pensioni plot.
sigurinë kombëtare s'ka drejt të bëjë në Shqipëri, atëherë ai merr pension të pjesëm që deri ulet. Ai është interesuar që të bëjë sigurime ke shoqëritë private të pensionëve. Me qënë se jemi tek emigrantët, profesor Kepi, ne kemi kemi disa koeficientë që të rëgojnë që janë rritur. I pasurojmë në këtë momente, me qënë se ju e kishet marë me vete dhe ne e pamë së bashku, me qënë se ne prekëm dhe ne kemi diskutuar në studinë tonë për pensionet emigrantëve, me gjitha të duhet të theksojmë që ka pësuar një rrije, mund të mbaju në dorë, profesor Kepi, për të fokusuar në këtë moment, ndërko ju e sjeroni. Po pa tjetër. Koeficientët janë rritur, pra, se përket logaritjes së pensioneve të emigrantëve. Po, është të kolona e dytë. Jemi këtu të kolona e dytë, e fokusuar në këtë moment dhe sjerojmë. Atere. Rritjen e cila... Po. Atere, shikusë ndëruar. Jemi këtu të kolona e dytë. Po. Me vendimin 180 të qeverisë, datë 4 prill 2019, Instituti Sigurimi Shoqërore, e ngarkuar nga qeveria, ka hartuar një pasqyrë të re për koeficientet e rritjes për llogaritjen e pensionit. Po. Nga fillojnë këto. Këto fillojnë nga data 12 prill 2019. E kanë kolonën e dytë lartë. Po. Lexoje? Me datën 12, po, 12.4. 2019, pra. Po, gjithë ato që dalin në pension, nga 12.4. Deri në fund vitit, qofshin në emigracion, qofshin në vendin ton, u janë shtuar koeficientet e indeksimit të pagave. Për shembull, nëse marrim një vit këtu, merë pagën, jo, merë të para 94-s, ka qenë 8.76 në kryfare. 8.76, dhe të shumë... Sot është 9.084. Po, pra, është nga vitin e kaluar, 2018, deri me 11 prill, është shumëzuar paga e çdo viti, para 94, me 8.76. Ato që dalin pension në 12 prill, 2019, e në vazhdim, qofë në emigracion, qofë në Shqipëri, do shumëzot me 9 pik me koeficientin... 84. Pra, gati-gati është shtuar tre fiqe se 9 herë ka qenë 8.76, vazhdo në basë në vitin 94. Marim vitin 90... është njëjtë i koeficient. Po, njëjtë i koeficient. Në vitin 95. 95 kemi 7.5, ndërko që është bërë 7.311. Bravo, të njënë të gjithë më rritje, shikoj deri në fund. Të gjitha vazhdoj më rritje. Deri në fund. Jo, do vazhdo shte këtu. Në fund vitin... Marim vitin 2019. Jo, kolonën e fund 2017. 2017 e kemi me 1.037. Po, kurse për para ka qenë... Një. Koeficienti 1. Ja, pra. Në vitin 2018 ka qenë koeficienti 1, nga 1 prill i këti vitin jenë bëkshu. Shiku së ndëruar. Falenderoj zë Gjurë Albano, se kemi pas shumë pytje nga migrantët për të që e bërë të njojtur këtu. Unë ju sugjeroj juve që të merni pasqyrën e këtyre koeficienteve pranë drejtorive rajonale të sigurimit shoqëror. Ti bëni shumë zimet në shtëpi. Ju garantoj që juve o do të orientoni rreth 90% për ta llogaritur pensionin vet, ose do bëni 100%. Nuk kanë shkollë më shumë se sa shkolla e lartë punojësit e sigurimit shoqëror për të cilin kam respekt. Por shpesh herë krijohet ideja që po të njohësh në një në sigurimin shoqëror e nxjerrë pensionin sa dush. Nuk të le ligji më zotëri. Ja ku është pasive, nuk të len koeficientet që lexoj Zyush Valbona. Sepse atë shkollë që kanë punojësit e sigurimit shoqëror, ato kanë edhe juristët që punojnë për gjykata. Ato kanë edhe mësuesët që llogaritin notën mesatare. Një sa të dush drejtor në shkollës, vllata kesh. Nuk ta nxjerr notën mesatare 11, se no, maksimalja në shkollë është nota 10. Jo unë njoh më nxjerr 11. Nuk ta nxjerr 11 i dashur. Profesor Kepi, prandaj siç llogaritni notën mesatare të fëmijëve, që fatmirësisht notën mesatare ju tregoni kujdes, edhe llogaritni si zëjusha, si mësuesi, si drejtoresha. Por edhe gimnazistët e llogarisin vetë, se mbata asaj shkolle notën mesatare për të shkuar në shkollë lart është kusht. Edhe ato llogarisin, edhe prindit në shtëpi e llogarisin. Pse të mos llogaritni pensionin? Pse të jeni vetëm sklav? Çfarë të duan ato sigurimi shoqëror? Absolutisht asgjë. Duhet të jenë të kujdesshëm, pra. Kjo ato është kanë për detyrë, kanë për detyrë për të zbatuar ligjin e sigurimit shoqëror. E ta zbatojnë mirë, se shpesh herë ka pasur edhe gabime.
Po i përmend një rast. Sigurimet vetëmundësore në bujqësi me ligj nga Instituti i Sigurimit Shoqëror, nga Kuvendi i Shqipërisë. Edhe Instituti i Sigurimit Shoqëror ka botuar një buletin si paguhen kontributet. Dhe kontributet për vetëpunësorë në bujqësi janë nga 1 tetori vit 93. Pse? Nga datë hyri në fuqi ligji, siç tha Zyrsh Valbona tash, nga data 12 prill të vitit 2019 ndryshojnë koeficientet. Koeficientet. Është gjë e mirë kjo, sepse shpresoj ka disa punoj sigurinë shoqërore që ja kanë mbajt kontributet jo nga 1 tetor 93-shit, po ja kanë mbajt nga 1 janari 93-shit deri më 30 shtator që shkojnë kot. Por qeveria ka vendosur jo ato pare që janë marrë kat për fajt punojësve sigurinë shoqërore. Pse mos ja themi çop, kur punojnë mirë merë notën 10, kur nuk punën, vejnë notën 4. Dhe qeveria kanë dhënë një vendim të veçantë për ato që kontribute, që sigurimet shoqërore i kanë marrë gabimisht, nuk i kanë përvetësuar, të tasjarej, sepse ato lekët i ka bugu në bankë. Kemi mbëritur në fund, profesor Kepi. Do t'i kthejnë të gjithë qytetarve nga 1 janari 93 dhe më 3 shtator. Nga 1 tetori i qunë vitë punë. Këto për para nuk e gjenë vëpë dhe themë urdo lekët. Profesor Kepi, faleminderit që ishim së bashku sot. Si çdo mërkurë tjetër. Kënaqësi. Shumë faleminderit për ju, edhe për gjithë qytetarët që na shkruan, por unë nuk jam konformist, më dhon drejt të gjithëve. Ai ka të drejtë i tregoj ligjin. Ai s'ka të drejtë i tregoj prap ligjit. Faleminderit profesor Kepi. Edhe mirupafshim, mirë dëgjofshim javën që vjen. Faleminderit të nderuar teleshikues, ju falenderoj për vëmendjen tuaj, falenderoj gjithashtu butik Attitude, e cila ndodhet tek rruga e Kavajës pranë policisë bashkiake, e cila mëson veshjen time. Takimin e radhës do të jetë ditën e premte, do të jemi në hapësirën e shëndetit, do flasim për një temë shumë të rëndësishme për sa i përket shëndetësisë. Deri atëherë bashkë më në pafshim.